diskutimet e tij apo jo përgjatë kësaj periudhe lidhur me edhe me faktin se si mundet faktori shqiptar të përfitojë në thonjza nga një situatë e tillë për treguar edhe shumë çka lidhur me pozitën e shqiptarëve dhe Maqedoninë e Veriut apo jo? Në çfarë kushtesh jemi? Shefe, sigurisht, Maqedonia është një vend ku ballafaqohet vazhdimisht me kriza latente dhe në çdo situatë kur kemi paraqitje të nevojës për të ndërmarrë iniciativa për ndryshime kushtetuese ose për të bërë kompromise të ndryshme, vazhdimisht këto kriza dalin në sipërfaqe dhe manifestohen në forma të ndryshme. Unë të them me përgjithësi se faktori politik shqiptar, popullit shqiptar në Maqedoninë e Veriut, jo vetëm tani, por në të gjitha proceset, në farë forme ka qenë një garantuese e këtij rrugtimi dhe ka pas një impakt të jashtëzakonshëm në drejtim të integrimeve euroatlantike, gjë që u dëshmua edhe në procesin e antarësimit të vendet në NATO, gjë që po dëshmohet edhe tani në tentativën për hapjen reale të bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian. Faktori politik shqiptar sigurisht të ditë është më dinamik sa i takon tematikave që trajtohen, për arsye të bisedimeve që veçanërisht i bën Aleanca për Shqiptarët në këtë periudhë me kryeministrin Kovacevski dhe kryetarin e Bashkimit Demokratik për Integrim, zotin Ali Ahmeti. Tentativat që janë që të arrihet stabilitet më i fuqishëm i këtij procesi, i kësaj faze të një procesi historik, do të kisha quajtur, në mënyrë që rreziqet eventuale të zvoglohen ose të shmangen në tërsi. Në funksion të kësaj, Aleanca për Shqiptarët si subjekt politik që e përfaqësoj unë është shumë aktive dhe më e vendosur së kurrë që t'jap kontributin e saj. Sa i takon përfitimeve eventuale të shqiptarëve nga ky proces, mendoj që nuk do duhet të qasemi me logjikën kushtëzuese, po logjika do duhet të jetë pragmatiste ashtu siç e kemi dëshmuar edhe në hapjen paraprake të kushtetutës, ku me intervenimin e Aleancës për Shqiptarët u bën disa intervenime në kushtetutë dhe u mor një premtim aso kohë nga ish kryeministri Zoran Zaev që në hapjen e radhës së kushtetutës do të diskutohet dhe do të mundësohet edhe kërkesa e kahmoç me Aleancës për Shqiptarët që në kushtetutën e vendit Shqiptarët mos të definohen me përqindje, por të definohen realisht me emërtimin real që e kanë. 20% që famë shumë sekundër një edhe në Shqipëri. Gjuhën Shqipe. Konsideroj se opinioni është të njoftuar që kemi edhe prononcime